Shuj kush ka ardhë në sken. Ha! Shoqe e kom. Mirëmbrëma. Se prit ta heq mirëmbrëma sevi, apo në ma që të me daljosh, se po, të më shojnë kom për bukurisë. Mirëmbrëma. E shfrytëzoj rastin të uroj vitin e ri të gjithëve këtu Sky News Afir edhe telespektatorëve. Ç'a bone, ç'a dole, pse erdhe, Ljosh? Qysh për pse erdhe? Ha? Erdha... A tash dje? Shka më dje? Qysh më gjithkon t'i thirr musafir? Edhe? Tylifar musafir, tylifar asi, pa pa kurrfar vlera, veç mu s'më ki thirr. E shka lyp ti këtu bre Sevi, se horna. Shka lyp? Shka lyp? E, a je budalla? Nashta po, po ti shka lyp? Që shka lyp vlla? Po tylifa edhe mu më më thirr? Shka don me bo ti, shka bon ti, me knu s'din, humor s'din, për shka me ardhë? Mirë, a të veti diçka? Vetëm. A je dalë në zgjedhje? Zgjedhje? Po. Pse? Prit, prit, si kallzojle kësaj, pse se për vetë? Pa di që kum pra asamblisti në kun? Po e di që e kon. Po. E di që e kon pra asambliste. Po. Shka për të me vetë? E, a ma ki qitë votën? A ta kom qitë votën? A më të kallzu drejt, a më të rrejt? Jo, më më rrejt. Po, ta kom qitë. Mër idiot. Rranc. e kum dit që s'ma ke qitë. A u zgjedha asambleiste? S'u zgjedha, mi vjedhën votat, hajna të thiftën. Kush ta zoni vendin? Dy budallica. Se ato edhe ma budallica, a? Si kush? Jo, se njëna qetra, tha dy. Po, jo, jo, po. jo, mërti. Po. Mirë, që të më thonë. Merë, man, mërë besim, më Qysh për ty s'vje marre me më falë, bre Sev, qysh s'vje marre ty me lyp, pa hiri mu pas bo asambleiste. Shka din më ti, ti s'ki lidhe me jetë. Aha, aty edhe ma të këqija si une, ma budallica si une, ka. Ti mërë më dhime është mu bo se të kom shoqe të moqme mërë. 700 euro mujin e me rëman, 4 vjet. O, ko, 700 euro rrogën ki pas mi pas, po pra, 4 vjet. Shka të kishin bo ty? Ma kishin thy. Po besim shumë ka Ma qëtë gazin ma e Do më thonë, 4 vjet ka 700 euro, 2800 euro, po pra, fistoni jëtë, fistoni jëtë mi marrë 2800 euro për një mandata? E, prit më, qysh më 2000, e, për budall. 700, a tha? Ani? Po? E në mujt? 8400 në vjet, her 4, 33.600 euro, po, fistoni jëtë mi marrë. Po, të dashtë mi vjedhë. Hejni. Ku, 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 2800 euro, a pa 30 si, ti 30.000 euro dashtë mi vjedhë. U habita te. Ma hajnë. Ti dush mu. Far budallë. Qërë sev, në shpirt jam. Më të pastirë se lyp ke marrë që sa kohë të mshen Gjakovë, më i po. poshtër, s'bone kurgjo për Gjakovë, të një fjale më shën. Po. Nuk kisha fol mo në emision. Qa fol? Ku, ku mëse sa harrova krejt? E, hajtë për shko se s'ki material t'i marrë në oksigen. Për la... Libër më kom më butu? Kush më libër? Unë mërë libër në katër. Ne, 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 ne. Libër në katër. Ku ku kënë edhe ato tri libra që s'pas këm di kurrë më na? As ato si ku po ja, me ja nis pit katrit, me shku 300, 200, 100. Libër sevi. Po, Mirë, shka ka në atë libër? Shka, ki, shka ki shkru? Ka tregime, krejt pi thesarit tim, krejt pi vetit që i kum shkru. Ej, besim, a pe gjithë Didarën? Urdha? Didarën. Dida, po, ku po? U martu para 10 dite, ej, për herë. Ku që më qu pi thesarit tim. Pi librit të ja. Dy tregime, e krejt tu kajt, kaj, kaj. A që shka kanë bo të ko... U bo viral, a si ke parë TikTok a? Po, për po, vi ke marrë. E, a di shka më kanë marrë unë ti... E, fa budall, të më shkru në privat. Të A po shkruajnë, a? Po më më shela krejt, shka së më shkru që... Je mirë për me vlyta, se ku të hajde... Ej! Urdhna. Besim, si që këtë... Shkru më pak se jesh, më shka e lypë është shtu, largo për pak. Pa thëmë për. Ej, gom, ti që përrin me që si biznismena. Po? A kështë mujt ma gjeti sponsor? Për shka sponsor? Për libër, ku për tilën, ku për ki librin ti? Që më në qonë të lashë tavolin? Ku ki më qonë, fal që atë me këta haj? Qa, po tra... Fal me ta që atë, ku ki që, ku ka qonë të kjo? Qa aty? Që? Qa për ty kë shaf si gërën qonë? Le mërë se s'është i jam e fazumetër është. Pas ke edhe kësi. Ej! Ej! Çfarë data është sot? Aha, 31 dhjetor. Hajt, kur gjo. O, që ky libër jetë? Po. Qysh e ke bo, ku o ki atë? Po, për që ata po të them agenti sponsor për kopertin. Si ti nje biznismena. Sponsor? Po. A veç për kopertin? Po. Ta gjoj? Mundësisht. Po veç dush me dalin darkë me ta. Me kam? Me sponsorin, shkujtove ti ha paret natën e mira? Del në darkë me ta si zotni dhe si Po. zoj. Po. Po, qysh po? Masnej? Masnej, han buk, mirë, han buk, Ha. po, E masnej? qohesh. Ku? Shkon e i lanë durët, a hongër buk? Po. Po, Masnej? masnej pin hap, a kine hap mas buke që U ta? po vitamina. Eh, Magnezium, vitamin C. qashtu? E masnej? Masnej qohet aj. E ku shkon? Shkon i shkreti me t'i gjetë paret për me ta bo kopertinën. Qysh më pat, as ka paraja? Biznismen ku ka pare, biznismen ku ka pare, vlla. Cili biznismen në Kosovë ka pare? Krejt janë n'borxh. Dej në tuf. Shkoj ai. Po, e shka fitova une? Ti e fitove ymytin, shpresën. E ai? Ai, edhe ai ymytin majti ymyt që me bjen shakt, po jo. Aha. Po. Ku, ku... Boll për më dhimesh, valla sev. Ah, jo mu për më dhimet populli, që për mesin pa e lexu librin tam, veprat e mia. Sevi Sevdai Radogoshi. Ej, Fali... Besim, më falni se krejt harrova. Prezentova Marta Shapata, fal. Ai prit bërë se e kom një hall, ma Hajde. pa përqëtoj ata dhe ma shumë që më falni. E për kom qifën më shku në Dubai, Ti në Dubai, a? Shko mëj. kështu, e din. A, kështu po do më shku. Dush më shku më regjistru këtu i Më regjistru, kesh më regjistru, a që shfarani, tha dhe i vjesë zvjerani. Ani shko më të pone. Me intervenu në ajë qysh? Unë më mujt për veti e shkojmë në lodh për Po hajde më dy të shkojmë. Shapa më vinë majti mu. Po bashkë më E, përshkojmë. e, e, oj, budallisa, e ka di marrë ku e ka folë, e ka di shaj të folë, fe çfarë budallise dul pi skenarit krejt privatisht të folë. Se mër, e, Hes po i lago piktuit. lago. E, mër, Çfarë budallise? kastravec. Ej, mëse që të në arrest. Hes për budallis, privatisht që ta ja futi, për lyp me shku në Dubai. Besim unë e nesër të thirrin telefon që të punë O, makinë. hec bre!